Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në Shqipëria Live. Jemi së bashku natyrisht drejt për së drejtin ekranin e Top Channel. Do ta nisim si gjithmonë edhe këtë të premte me aktualitetin. Do të ndalemi në Korçë, do të shkojmë në një fshat, në fshatin Porodin, aty ku një grua 55 vjeçare ka ngritur akuzë për një bashkëfshatarin e saj, të cilin e akuzon se i ka ngacmuar djalin që vuan nga probleme të shëndetit mendor. Personi në fjalë është shoqëruar në polici, është marrë në pyetje, natyrisht ngjarja po heto. Ka pretendime të tjera i akuzuari bashkë me bashkëfshatarët, por ne pas pak do të kemi zonjën Ativije Qazimllari që po na pret në lidhje telefonike për të na sqaruar më në detaje se çfarë ka ndodhur, sepse bëhet një fjalë për një ngjarje që ka ngritur në proteste dhe dhjetra banor të këtij fshati, pra të fshatit Porodin. Do ndalim e pastaj në pjesën e dytë tek një personazh interesant. Në fakt, për shkak të stereotipeve që të gjithë ne kemi, kur mendojmë një 70 vjeçare, mendojmë një zonjë të moshuar në moshën e tretë që kujdeset mbase për niprit, mbesat. Por jo një artiste që duke se ka rigjetur pasionin për jetën për mes pikturës, edhe jo vetëm. Një grua që e sfidon pa dyshim moshën, është një personazh mjaft interesant edhe i konsideruar disi atipik. Do të kemi mundësi të flasim me Bia Jasiqin, mbase një gjyshe moderne, një gjyshe fort moderne që nuk dorëzohet edhe kërkon të rigjej pasione, dashuri për jetën. Do të kemi mundësi të flasim me të dhe ta pyesim paksa edhe për të shkuarën, por edhe çfarë ndodh sot në jetën e saj, si përballet kjo gjyshja e bukur moderne me jetën e sotme dhe ndonjëherë edhe me traditat e vjetra. Për shumë, a do të martohej ajo sot, nëse do të gjente një tjetër dashuri? Do të pyesim pas pak. Do të ndalimi në pjesën e tretë në një tjetër ngjarje që na çon paksa tek aktualiteti, një rast i publikuar investigimi, bëhet fjalë për një grua e cila hiqej si dietologe dhe mashtronte klientët i kërkonte shuma nga 150 deri në 300 euro, duke u dhënë dieta dhe pse nuk ishte as pak e kualifikuar për ta bërë një gjë të tillë. Do të kemi një panel për të kuptuar paksa me ekspertë veçanërisht se çfarë dëmi mund të ketë për një person kur shkon në njerëz se cilët nuk janë të specializuar në këtë drejtim, qofshin dietolog apo dermatolog, më sakt njerëz të cilët bëjnë ndërhyrje të ndryshme, se e dim që rëndom sot edhe në përparukeri bëhen ndërhyrje estetike që në fakt i takojnë vetëm mjekve dermatolog, të cilët janë të kualifikuar, të specializuar, kanë edhe licencën e posaçme për të bërë të tilla ndërhyrje. Do të kemi mundësi, do të kemi një panel të natyrisht shumë interesant për ta diskutuar gjëra gjatë. Por fokusohemi tek pjesa e parë, pa humbur kohë. Tek fshati Porodin, 55 vjeçare, siç thash, Ativije Qazimllari, të cilën e përshëndes e kemi në lidhje telefonike në këto momente, ka ngacmuar Dionis Myrtëllarin, më falni, ka akuzuar Dionis Myrtëllarin, 40 vjeçarin, që është bashkëfshatari i saj, se i ka ngacmuar djalin e saj. Zonja Ativije, përshëndetje. Përshëndetje. Së pari na tregoni pak, ju keni bërë një denoncim për këtë person apo jo, bashkëfshatarin tuaj? Po. Çfarë ka ndodhur? Është e vërtetë, kam denatuar në komunë për ujrat e zeza. Më kanë erdhur këtë komunë, më kanë ndihmuar, më kanë hequr ujrat e zeza. U mbarovi ky problem. Po çfarë lidhje ka, çfarë lidhje ka ky bashkëfshatari me ujrat e zeza? Po kishte shuar ujrat e zeza nga shtëpia e aurit të tij. E kuptoj. Kur ka ndodhur kjo? Kur ka ndodhur kjo? Pra, mos marrveshja parë? Në maj. Ka qenë në maj të 2022-shit që okay. Ai ka lëshuar ujrat e zeza. E kuptoj. U denancova në atë. E kuptoj. E u zgjidh kjo ky problem. E kuptoj. Pastaj çfarë ndodhi? Prandaj ata vazhdimisht ka patur shërë psikologjik të vazhdueshme. Me ju? Me ju? Po, pra, me mua me djalin e smurë. Na e përshkruaj pak, jo, vetëm një sekund, na e përshkruaj pak ati vje. Do më thënë si, ju shanin, ju ofendonin, qëfar ju thoshte? Fjallës më të pista. Ju shante me fjallë të pista? Po, me fjallës më të pista, më të... Nusja me gjithë të vjerën më gjëlloj në vazhdimisht me guri. Vjenë kë komshiu, vjenë komshiu nga puna, shanë tokë më tokë. Ikë në punë, gjithashtu e shtirë me gurë, unë jam e shenja. Të ka gjuajtur me gurë, pra po thua? Po. Ju jeni ngjitur, jeni fqinë ngjitur me njëri tjetrin? Shtëpit? Po, afrin. Afrin. Jemi afrin. Ndani të një... Jam shumë e revoltuar, jam shumë ashtu të kam duruar shumë. Marë policinë telefon. Po?
marrë të policin në telefon, më ka erdhur, më kanë në shbutur në aurta, si mund të them. Po, në aurta, hë? Më ka marrë, më ka veshur djalën tutat poshtë, edhe të tijat, edhe e ka zënë djalën për gryke, i kam thënë të të fuqishmë së zonës që të, ata nuk dënë asë djetë. Po thua që e ke parë duke abuzuar seksualisht me djalin? E kishtë veshur, pa nuk e dise që bëri. E kishtë veshur... E kishtë veshur? I pas të dy lakuri që unë kam frikë të rinë në shpi me këtë që ashtu. Unë baj përgjësi për këtë që posejmë. E kuptoj. Nuk është gjë e lejtë. Asë për mua, asë për unë... Ajde djali, pa unë kam frikë për vete të banoj në shpi. Ju jetoni... Ati vje ju jetoni vetëm me djalin? Po. Vetëm ju me djalin? Po. Unë kam 5.000, po janë në Tiranë me punët. Me zi i kam bajtur edhe ata, unë e di se zi i kam bajtur. Edhe një djalë që kam Tiran edhe ata i ka goditur e ndiqte nga mrapa të rifte dhe ashu, a këtot qyqyr që kam shpëtuar kam 2 vjetë. Po, i keni thënë të gjitha këto që më thatë, sas që në thatë ne në këto momente në polici, pra që ju keni partë të zhveshur dhe që dyshoni që mund të këtë abuzuar me djalin? Ja, pa tjetër i kam thënë të plëtë fuqishmi të zonë, a ju më ka thënë duhet të bë një video, po a bërë video për momenti? Ju ka thënë i plëtë fuqishmi që të bëni një video, që të siguroni provat, dhe më thënë. Po, unë nuk di një nga të se unë jam një grua me probleme për vete, jam me një qërek syri të vete. Po, qëfar ju tha, pra, Dionis Myrtelari, personi pra në fjalë që ju përmëndi, bashkëfshatari juaj, që ju po e akuzoni, kur e gjetet në këtë sken që ju thoni i gjetat të të zhveshur, qëfar ju tha? Si e justifikoj atë sken të tjil? Ajë më shtyu, mua unë i ka dhe i kam rënë murit me kokë, mua nuk më mori bazë policia fare, djali ishte me shenjë në grykët. Dërsa djali kishte shenjë në fytë, në grykë? Po, po. Që do thote kishte kapur prej fyti? Prej fyti edhe kishte e qërë këto. Po policia nuk erdi të ti merte këto shenja dhe të... Jo, vajta edhe atje dhe nuk mori asë gjërë. Se, qëfar të thanë? Duhet të... Je në proces gjyqësor, më ta muaju. Je në proces gjyqësor? E. Sepse ju ishit në proces për njarin e majit, për urat e zeza? Po. Po, a i theti që bëjt fjalë për një qështje komplet tjetër, abuzim seksual dhe urat e zeza janë dy gjërat ndryshme? I thashë. Duhet të kishe video, më ta, i plëtë fuqishmi zonës. Duhet të kishe video. Unë video ku të bënja ashtu, unë i kam rënë murit me kokë, jam të me rosë. Tani, po, e kuptoj, Dionisi është marrë në pyetje, më zgabojmë dia, po partijen nga policia? Nuk digje, për ata. Unë përgjigjen për vete, për ata nuk digje. Mua më kërcënoj të i kanë, të tërë shafin e ka krushqin, në krushqin, dhe lezër krushqin, jam të tyret. Unë vetë jam. Si, ka të afërmit e ti janë në fshatë, dhe më thënë, po thua që ka të afërmit e ti në fshatë. Dy palët në fshatë janë, edhe nusën që ka e ka marë, e jema është e fshatëi. E kuptoj, pra ndaj kjo protest që është organizuar sot për para policisë, që kanë qënë dhe banor, me ndonë që janë kryesisht njërzit e ti? Po, të gjithë të tijet janë. Po, tani, mos ga bojma i ka qënë sot, më thonë nga redaksia, më thonë që ka qënë sot në komisariat, ka dhenë variantin e ti, thot që është, pretendon që është i pafajshëm Dionisi, dhe thot që, dhe më thonë, i ka mohuar tërsisht akuzat, dhe madje si pas ti, gjithë këto akuzat që ju keni bërë kanë përkejsuar gjëndin psikologjike të fëmive, ne në fakt prisnim që të ishte, të kishim mundësin base të mernim edhe një prononcim prej ti, pas telefonatës me ju natyrisht, të mernim edhe një prononcim, por me sa duket, Dionis Myrtelari deklaron në këto momente që nuk është në gjëndje të flasë. Unë uroj që Dionisi të nadëgjoj në këto momente, dhe të kemi mundësi të marim edhe prej ti një prononcim, sepse bëhet fjalë për akuza shumë të rënda. A i pa tjetër që ka pretendimet e ti, por... Natërish do doja në fakt që edhe policia të reagonte, sidomos policia e fshatit, por edhe i qarku të Korçës. Sepse nëse i plot fuqishmi ju ka thënë të siguroni ju provat, i thuaj nuk punoj në prokurori dhe këtë duhet a bëjt tjetër kush. Dhe më dhe një bëni akuzat denoncimin tuaj dhe duhet insistoni pa dyshim për të bërë denoncimin tuaj. Do doja të ju pyesja njërzit që sot i kanë protestuar dhe për para komisariatit të policis në Korçë.
Ata thonë që ju po i bëni pa drejtësi Dionisit. Pra që nuk janë të vërteta këto akuza. Dhe thonë madje që siç më njoftojnë edhe gazetarët që ju jeni problematike. Pra ata shprehen kështu që ju jeni problematike dhe po i sajoni këto akuza. Pse mendoni që e thon këtë gjë banorët? Sepse ata, a ju që kur kam erdhur unë, po veç 12 vjetë, se jam një grua e divorcuar, kam 12 vjetë, gërëmër duan që të marrë i shtëpinë. Kush do të të marrë shtëpinë? Unë nuk kam në shtëpinë e ti, unë shtëpinë më ka verë motra, mund të flisi edhe me motrën, me në një ashtu tjetër të tafja e ashtë Itali. E kuptoj, kuptoj. Më ka verë motra, edhe kanë berë edhe... I kam e noterje shtëpinë, që mi ka verë motra. Pra shtëpinë ua ka bler motra dhe është në emrin tuaj apo në emrin e motrës? Në emrin tim. Në emrin tuaj? Po. E kuptoj. Po pse duan t'ju përzën dhe t'ju marrin shtëpinë? Nuk e kuptoj. Kush do që t'ua marrë shtëpinë? Ja këta është shtëpia ime, thotë. Duke ditur që unë ja ka marrë në figa dhe lari, nuk ja ka mbler këtyre. Kush thotë është shtëpia ime? Dionisi? Po, edhe jati. E dijoni edhe jati ku ka bërë protestë, qare ka bërë. Se e pashe dhe unë. Ata pretendon që shtëpia u takon atyre? Po, toka u takon atyre. E ka përbajtim të t'i japi këti dhunusi që më dhunon vazhdimisht. Unë kam frikë të rritë në shpita, që se mua më dhuri djanën, jo mua. Mua më ka thyrë edhe gishtin, me gurë. Unë i kam kembë të shenjë, vajta të vizitosh atje me doktori, a ju ishte Tiran doktori, që është për këto. Edhe kam bërë radiografi, më ka dalë radiografia e të verë kocka. Pra, i jati Dionisit pretendon që shtëpia dhe toka i përket ati. Përsa tokë bëhet fjalë, sa si përfaqe ke? Për 900 metra katrore. 900 metra katrore. Pra, është shtëpia dhe du të kesh dhe natyrisht dhe tokën. Po. E kuptoj. Dhe ata pretendon që u takon atyre. Po, më ka prishë avlit ata. Më kanë marë gurë të avlive, më kanë zënë me ferra një kratë të avlisë. Një kratë e kanë pare gazetare që më kanë... Prishu fare atë mure, se jam e ashtu tensionuar edhe unë, se po shikoj këto që po më kërcenojnë të gjithë edhe unë jam e dëshpëruar shumë. Kush po të kërcenon përveç Dionisit? Po ja po shkoj, e vjera me të nusën. Pra gruaja e ti me nënën e ti, pra? Po. Gruaja dhe nënën e ti, qëfar të thonë, si të kanë kërcenuar? Do të vim zjarë, bezina, kam marrë edhe video që më thotë, do të vizhet bezina, ja kam dhenë, edhe policisë këte, edhe fiksit, kam marrë fiksin. Edhe duan dhim nga fiksit, sa më parë, për dëntin minë që më ka bërë të shtëpisë, duan dhim, për dëntin minë e djali që mi është të shtuar diagnoza i lapsit, dhe nuk e kisha në të rëtojnë lapse. Pra po thoni që... Po më vuan psikologisht shumë dështirësira. Po i vit djalit në kukë. E kuptoj, më falë që të ndërpres, po që t'i serojmë gjyrat në të mirën tuaj, pa dyshim. Po thoni që nga një gjarja, kur ju dyshoni që Dionisi ka ngacmuar djalin seksualisht, djali ka psuar një përkejsim të gjëndjes e ti, që t'kujtojmë dhe publikun që djali 55 vjeçari, zonjës ati vje, që Azimlari, ka problemet të shëndetit mendor, apo jo? Po. Po thoni që është përkejsuar gjëndja e ti, është është keqësuar. I ka shtuar e ilacet. I keni shtuar ilacet, i keni shtuar veta po mjekja? Pra mjekët. Mjeku. Po mjekut i keni treguar se si është situata, pra besoj mjekut që e ndjek prej kosh. A i keni treguar që unë dyshoj që djali është abuzuar seksualisht? Vetëm psikologës si kam thënë. I kam patu në shkolla speciale kosh, psikologës si kam thënë, ajo më ka dhe një të shkrojtur përndimë. Nuk më ka pranuar ajo policia. I kam dhe në të dhe rrasë njës më ka pranuar. Pra psikologja që e ndjek djalin në shkollën... është informuar që djali mund t'jetë abuzuar seksualisht? Po. E keni informuar? Po. E kuptoj. Okej, edhe kjo është shumë e çuditshme dhe interesante, do doja në fakt nuk bëj dot akuza, por nëse psikologja ka marrë këtë informacion nga ju, minimalet kishtë besoj që e ka për detyrë që t'njoftoj policin, duhet bëj një vlerësim bashkë me mjekët që e ndjekin, prej sa vit është ndi që djali, pra që ka këto problemet shëndetit mendorë? Aju nuk ka qenë me probleme mendore, aju ka qenë me epilepsi. Me epilepsi. Ka qenë pak, nuk ka qenë kaq, aju e që bërë më keq. E kuptoj, po sa vite ka që është i sëmur? Që i vogël. Që i vogël, e kuptoj. Pra, ka mjek që besoj e ndjekin prej vitesh, e dinet surin e ti? Po, ka qenë me rovet
Rado, tashi është me një doktor tjetër. E qartë. Me neurolog. E kuptoj. Unë, ne po prisnim fakt ati vije që Dionisi të futej në lidhje dhe na kishte dhënë fjalën të paktën gazetarëve që do të dilte. Ajo thot që, a i më thot, më ndjes që nuk e di pse më akuzon, nuk i kam bërë këto gjëra, thot a i. Unë do t'i bëja thirrje Dionisit, Dionis, për te i gjëndje së vështirë, duhet të flasësh, nëse do që të thuash të vërtetën tënde, duhet të flasësh dhe dera është e hapur. Ndërsa zonja ati vije, në qoftë se në porodin nuk u amarin seriosisht të këshiloj bëjt shmos që të shkosh në Korç, në policinë e Korçës dhe të kërkosh egzaminimin e djalit, të bësh të gjitha raportimet që dëshiron të bësh, dhe më thënë edhe të japësh të gjitha informacionet. Nëse nuk të marin seriosisht në fshat dhe i plot fuqishmi fshatit të kërkon që të mbledhësh prova, shko në Korç dhe insisto në komisariat që bashkë me djalin që të merren të gjitha provat. Nëse këto që thua janë të vërteta, duhet pa tjetër të bësh denoncimin dhe t'i tregosh të gjitha. Të të pyes pak, ke frikë se mos të bëjnë gjë familja Dionisit edhe Dionisis, se the që më kanë thënë do të të vëmë zjarin, ke frikë për jetën tënde? Po, kam shumë frikë, e bilen edhe sot e digjova që e jenë, në mufes e digjova në lajmet këtu, në telefonu, që e jenë e saj do më dhe zjarë mua. E jeme... Ju a ka thënë juve, apo ju a ka thënë dikuj tjetër? E dëgjova këtu në lajmet, në kjo. Si, e tha në lajmet që do t'i vëzjarin? Po, e ka zënë atje ku ishte sot, në atë. Ka zënë që unë, ja të dhe drejtësia, ja unë do t'i vëzjarë asaj. Mirë, okej. Dakord, kjo është deklarat e para në një situatë të vështirë emocionale. Ajo thot pra, o të bëhet drejtësi, ose në kuptimi do bëju unë vetë gjyqësi. Dhe më dhënë, të mos i marim të gjitha deklaratat në fjalë për fjalë si që janë, se në gjakë nëzëci e sipër, ajo është nënë dhe thot, dhe më dhënë, mendoj unë që ju gjukonë, sepse mendojnë që ju akuzoni pa drejtësi shdjalin. Pra, daja kërkon drejtësi. Dhe besoj që kërkesa për drejtësi është shumë e mirë. Pra, që kjo ngjarje të zbardhet, të kuptohet nëse... Po, pra, të kuptohet nëse akuzat tuaja që ndrojnë, pa tjetër, duhet që personi në fjalë të akuzohet, të vërtetohet me prova, edhe pa tjetër të dënohet. Por nëse akuzat tuaja nuk janë të vërteta, pasa ju duhet mbani përgjegjësi për akuzat tuaja. Po, mbaj përgjegjësin unë, mbaj po, ajo ta që po bënë qënë qeshor kjo që ka ndodhur. Qarë do japë provë? Qarë provë të japë unë që të ashu? Pra po thua që momenti kur ju e keni parë me djalin që të dy të zhveshur ka ndodhur në qershor? Po. Qarë provë të japë unë polici? Unë i vajta polici se nuk ashtë... Ju i vajta direkt sa po... Pra ato ditë pas i ndodhi ngjarja vajtet në polici me njëherë? Vajta të denancon jam në ka zënë ata policat ati... Shkote më ka të analizonës që më marë në telefon. Ka mërë në telefon, më të përgjigjur. E ka marë djali se të përgjigjur. Të plëtë përgjish në zonës. E ka sërë të djali me sa? E kuptoj. I ka vreme një gjerun, më të përgjigjur. A ti vje, e qartë. Unë, nga janë, naturisht më bëtë qefi që ju thoni, dua që të vi fiksi edhe fiksi, naturisht dhe gazetarë dhe fiksit me cilët edhe kemi komunikuar, nga kanë dhënë disa informacione, është pa tjetër shumë e mirë që ju keni besim tek një emision i rëndësishëm prestigjoz investigativ si Fix Fare. Por, duhet kuptoni që këto gjëra duhet institucionet, duhet policia të veproj, të ketë një hetim, dhe më dhënë, është... Nuk mund t'i zgjidhin mediat këto gjëra. Ne, pa dyshim, ju japim gjithë mundësin që të thoni atë që pretendoni ose të vërtetën tuaj. Do doja shumë që t'ishte edhe Dionisi, t'jemi të panëshëm, të pak të ne dhe t'i kishim të dyja palët. Kështu e nisëm, me këtë ide e nisëm, që pas telefonatës tuaj do të futej Dionisi. Gjithsesi, unë ju falenderoj, nuk kam më kohë në dispozicion, kërkoj ndjes, do t'jemi në kontakt, vazhdoni që ndroni në kontakt me gazetarët tanë, për çdo gjë naturisht, dhe urojt që policia të veproj në mënyrën sa më të shpejtë të mundur, që në qofse ka vërtet rrezik që ky konflikt të agravohet, të pak të në të parë ndalohet në një ngjarje edhe më e rëndë. Dhe të ketë naturisht, të ketë një hetim të mirë fillt për të kuptuar nëse që ndrojnë apo jo akuzat tuaja. Ishim me ati vje Qazim Larin nga fshati Porodin, uroj që të ketë një reagim sa më të shpejt për të kuptuar nëse që ndrojnë akuzat e saj, më falni, për një abuzim të mundshëm seksual me të birin që ka probleme shëndetsore, kështu që do t'jetë një çështje që do t'andjekim në ditët në vijim. Shkojmë me njërë në publicitet, rikthejmi pas pak, ndryshojmë tërsishtem.